Mortaja! Zjarr! Këto janë pamjet e stërvitjes së trupave amerikane dhe atyre shqiptare në bizë të Martaneshit në kuadër të stërvitjes Defender 2021. Drejtimi! Drejtimi! Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi dhe ambasadori amerikane Yuri Kimi spektuan aksionin stërvitor ku u kryen një sër demonstrimesh si qitje me mortaja, sniper, veprime të skuadrës në sulme e të tjerë. Jemi shumë krenar për punën që bëni këtu, edhe ju jeni gjithashtu me fat që në këtë kohë po zhvillojmë një nga stërvitjet më të mëdha të rajonit, jo vetëm të Shqipërisë. Jemi duke bërë një integrim shumë të njëjtos me kolegët amerikan. E kjo na bën që të krijojmë më shumë besim në vete, të testojmë kapacitetet tona, po e tregoni çdo ditë që ne justifikojmë të jemi një vend antar i NATO-s edhe me standardet. Defender 2021 po zhvillohet në 7 bazat të ndryshme të Shqipërisë dhe do të vijojë deri në mesin e muajit qershor.